Familja mbretërore të afërmit e Charlie-t nuk e duan Meghan Markle. Ju lutem të më ndihni me lajmin që do ju jap në vazhdim. Familja mbretërore britanike duket e palumtur me mikeshën Meghan Markle. Një mik shumë i afërt i Prince Charles, Niku Haslam, në një intervistë shprehur kundër Meghan Markle dhe familjes së saj. Ata janë persona shumë të zakonshëm, ka thënë Niki, veçanërisht për babain e Meghan. Do të ishte shumë e shumtuar nëse babai i saj do të merrte pjesë në dasmën mbretërore, ka shtuar ai. Nuk më pëlqeu shumë fustani i saj, dukej sikur nuk shkonte shumë me gjërat e tjera. Duhej që të bëhej nga një material më i hollë, sepse ashtu dukej sikur ishte bërë prej betoni, ka thënë ai. Megjithatë, Niku Haslam nuk është i vetmi që flet në këtë mënyrë, sepse ka dhe shumë të tjerë që nuk mund të jenë të kënaqur me Meghan dhe problemin më të madh e kanë me babain e saj.